Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim ju njohim me informacionet kryesore të ditës. Zëvendës Ministri i Drejtësisë Blerim Sallahu në konferencë për medje ka për të ditur se kanë hasur në një shkelje ligjore që arrin shumën deri në 1 milion euro. Sallahu para gazetarëve tha se bëhet fjalë për një ligj që ishte shfuqizuar. Megjithatë, ekspertët mjekoligjor ishin kompensuar jashtë ligjshëm nga Këshilli Prokurorial për 5 vjet, duke marrë kështu rreth 1 milion euro. Ai tha se ky rast është denoncuar dhe se do të vazhdojnë të jenë të pa kompromis ndaj luftimit të dukurive negative. Pavarësisht që në vitin 2016 kishte hyrë në fuqi ligji i ri për mjekësinë ligjore dhe pavarësisht faktit që Këshilli Prokurorial ja kishte tërhequr vëmendjen ish-ministres Dorota Hoxha për kompensimin e jashtëligjve të ekspertëve mjekoligjor, e njëjta nuk kishte ndërmarrë asnjë veprim në mbrojtjet e parasë publike dhe në respektim të legjislacionit. Një letër e tillë thjesht ishte injoruar nga ish-ministria. Për shkak të këtij mosveprimi, ekspertët mjekoligjor janë kompensuar jashtëligjshëm nga Këshilli Prokurorial i Kosovës në vlerë afër 1 milion euro. Përgjatë 5 viteve të fundit, përmes një udhëzimi administrativ numër 07/2013 vitit 2013, i cili është bazuar në ligjin e vitit 2010 e i cili nga vitit 2016 nuk është më në fuqi. Një i burgosur ka vdekur sot në spitalin rajonal të Pejës. 84 vjeçari ishte në vuajtje të dënimit në burgun e Dubravës për kryerjen e veprës penale vrasje e rënd. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi i shërbimit korrektues të Kosovës Florent Gashi. Ai nuk ka dhënë detaje për shkaqet e vdekjes së 84 vjeçarit. Tuneli i Kalimashit tash është plotësisht i kalueshëm dhe i sigurt, pas zjarri që përfshiu këtë zonë. Kështu ka për të ditur Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta. Meta ka falendëruar për angazhimin në strukturat zjarfikëse të Kuksit dhe ato të Kosovës. Ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Niko Peleshi ka thënë se tani situata mbi tunelin e Kalimashit është larg flakëve dhe tymit, ndërsa Peleshi ka falendëruar dhe trupat nga Kosova. Një operacion i gjerë po vazhdon sot për t'i fikur zjarët në malin e Runjës. Pas dërgimit të trupave të FSK-s, në Shqipëri gjendet edhe Agjencia për menaxhimin e emergjencave. Pjesë e ekipit janë 33 zjarfikës të pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme për menaxhimin e këtyre situatave. Ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Niko Peleshi ka njoftuar se situata me zjarret rreth tunelit të Kalimashit është nën kontroll. Ai ka falendëruar FSK-n dhe ekipet e tjera nga Kosova për ndihmën e dhënë në tejkalimin e situatës. Sot siç e shikoni, situata është shumë më e qetë, është bërë në kontroll, flakët janë larguar shumë nga tuneli, kemi trupat shumë tash po punojnë, tani punohet edhe nga toka. Dua të falenderoj punën, por edhe do të thoja profesionalizmin e prefektit Zenelit që është urkaun tim, edhe të prefektit Lezhës, pra prefekti. Do të bëni se kemi edhe të Kosovës. Më falni, s'kam mbaruar. Edhe prefekti i Lezhës, të cilët janë në kryet punës edhe kanë rolin e pa zgjësueshëm të koordinimit. Pra kjo ka qenë nata e djeshme këtu në tunelin e Kalimashit, ndërkohë kemi vazhdo për disa ditësh në majnë e Runës, zjari. Aty sot kemi marrë edhe një kontribut shtesë, si që kini përcjell, nga Forzat e Kosovës, nga Republika e Kosovës. Dua ta falenderoj Ministrin Armen Nehaj, i cili ka qenë vazhdimisht në komunikim me mua dhe vazhdimisht në alertë dhe i gatshëm për të na mbështetur. Shumë e rëndësishme do tjetë mbështetja atyre sot, se që nuk janë pak, po janë 66 trupa dhe 9 mjetë zjarfikës, bashkuar dhe me trupa tona, besoj që sot dhe da bërë në kontrol të plot, shpesoj, zjarin në majnë e Runës. Vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera të ditës. Në debatin publik të organizuar nga Agjencia Statistikave të Kosovës lidhur me projekt ligjin e regjistrimit të popullësisë, ekonomive, familjare dhe banesave në Kosovë,
U tha se regjistrimi për vitin 2022 do tjetë më cilësor. Ministri Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati tha se regjistrimi i popullsis do të shkurtoj kohën dhe do të ofrojë siguri në mbrojtjen e të dhënave. Ndërsa zëvendës kryeshefi ekzekutiv i Agjencisë së Statistikave të Kosovës Ilir Beti isha, ta se prek ligjin në sigurimin e të dhënave do të mundësoj planifikim dhe zbatim të politikave zhvillimore. Ministri e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Donika Gërvala, zhvilloi takim virtual me Këshillin Kombëtar të Diasporës, i cili përbëhet nga përfaqësues shqiptar nga shumë vende të botës. Gërvala tha se e sheh të domosdoshëm bashkëpunimin e ngushtë mes tyre, ndërsa shpjegoi edhe angazhimin e qeverisë së Kosovës për strategjinë e re për diasporën. Ajo vlerësoi se duhet të thellohet bashkëpunimi edhe me Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi, si dhe me përfaqësuesit shqiptar të Luginës për t'i hapur derën mërgatës shqiptare kudo që jeton e vepron. Rritja numrit të rasteve pozitive ka shtuar edhe numrin e pacienteve të shtrirë në klinikën infektive. Shumica rasteve janë të variantit Delta, e që sipas infektologëve, ky variant është vetëm në fillimet e tij në vendin tonë. Ndërkohë, në klinikën e pediatrisë, 3 fëmijë janë të hospitalizuar si pasoj e COVID-19. Me rritjen e numrit të rasteve të reja COVID-19 në klinikën infektive është shtuar edhe numri i pacienteve që kërkojnë trajtim mjekësor. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të klinikës infektive Arben Vishaj tregon se ditëve të fundit pacientët e infektuar me COVID-19 janë kryesisht me variantin Delta, për çka potencon se ky variant vetëse është në fillimet e tij. Ne në klinikën infektive tani për tani kemi 45 pacientë, prej tyre 28 pacientë janë me oksigjenoterapi. 3 pacienti kemi në mjekimin intenziv, në gjendje klinike me të rë. Ditëve të fundit, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, konkretisht Departamenti Mikrobiologjisë, ka dhënë një raport që në bazë të mostrave të testuar ka dominuar varianti Delta. Vishaj thot se pacientët që po kërkojnë ndihmë mjekësore e që janë në forma më të rënda klinike, janë pacientët ende të pavaksinuar. Ne jemi duke e vrejtur se format të rënda klinike kryesisht i kemi pacientet në mosh dhe të cilët nuk janë të vaksinuar. Kemi pas 6 pacientet të cilët kanë qenë të vaksinuar, kemi pas edhe pacient nga shtetet përëndimurë që kanë qenë të vaksinuar me vaksina që ne nuk i kemi Johnson & Johnson dhe me BioNTech, dhe kemi vrejtë se edhe vaksina tona dhe ato vaksinat që i kanë marrë jashtë shtetit kanë qenë shumë efikase dhe këta pacient kanë pas patologi jashtëzakonisht të rëndë, por ja kanë dalë infekcionit me COVID, për arsye se kanë qenë të vaksinuar. E sa i përket rasteve të fëmijëve të infektuar me COVID-19, Vishaj bëri të ditur se janë 3 fëmijë të hospitalizuar në klinikën e pediatrisë. Derisa ka folur edhe për rastin e një djali 8 vjeçar nga komuna e Deçanit që po trajtohet pas infektimit me ethët e minjeve. Ai tha se pacienti është pranuar ditën e premte dhe se gjendja e tij është ende e rëndë, por stabile. Të nëruar shikues, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më treja, do takohemi në edicionin në orës 15:00. Mirupafshim.